jemi të bindur se pa një prani ushtarake, pra pa në nënshkrimin e marveshjes ushtarake, nuk mund të ketë jetë të gjatë as marveshja politike. Dhe mendoj se këtu nuk duhet të ketë as një ekuivok. Ose Miloševiqi do të pranoj në forcat e NATO-s për garantimin e marveshjes paqësore, ose duhet ndërhyrë ushtarakisht kundër ti. Do të mbështesë shtetin shqiptar pavarësinë e Kosovës? Shteti shqiptar, siç janë shprehur politikanët kryesorë të Shqipërisë, mbështet të drejtën e vetëvendosjes të popullit të Kosovës, dhe është e drejta e popullit të Kosovës të vendosë për fatet e tij politike.